U zhvillua në Durrës këtë të enjte seanca e radhës ndaj zyrtarit iranian Hamid Abbasid Nouri, i akuzuar për vrasje dhe tortura ndaj rivaleve politikë në vendin e tij. Të tjerë dëshmitarë që strehohen në Manëz, dhanë dëshmitë e tyre lidhur me masakrën e ndodhur në burgun famkeq të Gohardasht të Teheranit, ku ekzekutuan rreth 30,000 mbështetës të opozitës iraniane. Sipas përfaqësuesve të opozitës iraniane, dëshmit janë vetëm një pjesë e gjithë kësaj masakre që u ndërmor nga autoritetet qeveritare kundër antarëve të rezistencës. Kjo është vetëm një pjesë asaj që ka ndodhur në vitin 1988, ku në Pakjavu vranë dhe u masakruan më shumë se 30,000 vetë. Ata ishin një pjesë e madhe antarë të rezistencës tonë dhe të tjerë civil të pafajshëm. Dëshmitë e 7 personave përfunduan, por ne do të vazhdojmë gjyqin ndaj zyrtarit të burgjeve, ashtu siç është parashikuar nga drejtësia suedeze. Këto dëshmi hedhin dritë dhe janë prova me forcë çfarë ndodhi. Që prej datës 9 nëntor në gjykatën e rrethit gjyqësor Durrës, 7 dëshmitarë që kanë vuajtur në burgjet e regjimit të ajatollave kanë rrëfyer para trupit gjykues masakrat e bëra prej zyrtarit Hamid Nouri. I ashtu quajturi gjelati i Iranit u arrestua në vitin 2019 në Suedi ku po gjykohet nga gjykata e Stokholmit, ku ai po përballet me akuzat e ngritura për krime kundër njerëzimit.